السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شبريس ما مراك يابم لم تميرن ناتس سفوندت رمضانت ناتس تريديت رمضانت ده فوتمي صوت سباشكو تزيط نديتن تريديت رمضانت që rezulton që tjetë edhe dita e fundit e Ramazanit të këti viti. Allahut i lutem me emrat e ti të bukur, me atributet e ti të larta, ta e këtë pranuar agjërimin ton, e të jemi për atyre që me këtë Ramazan dalin faqe bardhë. Amin. Çdo musliman, do të thonë në mbyllje të Ramazanit ka atë merakun, nuk e di a ja ka dhënë hakun, a ka bërë ashtu siç duhet. Megjithatë, gjëra shpërblehen sipas niyet që ka robi, pra personi, individi. Kështu që lut Zotin e madh që ne të gjithë të kemi qenë me qëllim të mirë që me arrit në këtë Ramazan kënaqësinë e Zotit, devotshmërinë dhe inshallah e kemi arrit një gjë të tillë. Amin. Siç e kemi bërë tradit, ne rrim në këto net që janë, si më thënë, fundi i natës dhe duke prit sabahun, në mënyrë që të shohim pyetjet që mund të kenë vëllezërit ose motrat, në mënyrë që të shfrytëzojmë edhe kohën, po edhe të argëtohemi pak me njëri tjetrin, po edhe ca shaka të kripura, po edhe t'ju kërkojmë halallikun, nëse pa dashje edhe mund t'ju kemi prekur, sepse njerëz jemi edhe gabojmë edhe na merr ndonjëherë ai momenti. Atëherë po futemi tek pyetjet për sot. Si ka mundësi që ti, Hoxhi i nderuar, shkon dhe thret ezanin sot te kryeministri? Po kush ta thrasi? Prifti, Hoxha pra duhet ta thrasë ezanin. Në rregull jam. Kush do ta thrasë ezanin pse thirri Hoxha? Po ti nuk ke hall tjetër për shembull? Ti ke mbaru hallet e tuja? Që po shef hallet e Miletit. Ej zoti, madhe lambra. E nisëm sot kështu. Allah. Jam nga Shkodra dhe po na thuhet nga ana e myftinisë që të dalim në shesh për të falur Bajramin. A është kjo e këshillueshme? Normalisht që është e këshillueshme. Pejgamberi alayhisalatu wassalam dilte në të dalë të Medinës, sepse aty kishte fush, aty kishte hapësirë dhe umblidheshin gjithë muslimanët dhe faleshin në një vend. I kam baston kohën e zamanit namazja. Musalla, pra dilnin njerëzit në namazja dhe falin namazin e Bajramit. Madje pejgamberi sasem ka urdhëruar që gjithë popullit të dalin në namazja, madje edhe gratë që nuk falen, pra që janë me të përmuashmet, në mënyrë që të përjetojnë mirësit e duave dhe lutjeve që bëhen. Kështu që duhet me dalë dhe me shtijut Hoxhës Muhammed Sytari, Zoti jashtëpërblet, dhe unë përfitoj nga rastit ta përshëndes edhe t'i them Zotit nderoft që ngjall sunetin e pejgamberit alayhisalatu wassalam në mënyrë që muslimanët të falen bashk, të bëjnë dua bashk, sepse hajri dhe bereqeti dhe bekimi është kur jemi bashk. Kështu që shumë mirë ka bërë me shtiju Zotit e ruajt me këto udhëzim që ka dhënë. Ditët që ne duhet plotësojmë nga Ramazani mbetur, si duhet orientohemi për sa i përket orarit? Ecim me të njëjtin kalendar që kemi, aty ku thotë imsaku, sepse kalendari është vjetor, aty ku më thotë imsaku, do më thotë se mbaron sefyri, dhe aty ku thotë akshami, do thotë se çelët iftari. A prishet agjerimi kur qam, edhe lotit futet në gojë? Po mbyllë gojë, mbyllë. Mbyllë qaj me gojë mbyllur. Mos qaj me gojë hapur. E rëndësishme, nëse
ka ndodhë që është fut loti në gojë, nxirre mos e çop poshtë. Elhamdulillah, Zot na jep sabër o Allah. Kur bëjmë be, betojmë dhe më pas pendojmë si ta shpaguajmë. Betimi shpaguhet duke ushqyer 10 varfër ose duke i veshur ata, e nëse nuk ke mundësi duke agjëruar 3 ditë. Kjo është kur betojmë për diçka dhe shohim se s'ia vlen me vazhdu ose na dëmton po të vazhdojmë. Ndërsa nëse betohemi rrejshëm, thot pyetja, vazhdon, nuk ka shpagim, duhet të pendohesh dhe duhet të tregosh vërtetën nëse ke dëmtuar dikë me këtë betim. Selam nga Bajram Curi, wa alaikum selam, wa rahmetullahi wa barakatuh. Burri, a mund t'i japi fitrat tek prindrit e mi? Po, burri jot mund t'i japi fitrat tek prindrit e tu, lejohet. A mund t'na tregosh për një lutje për ata që kërkojnë punë dhe shtim të rrezikut? Çohu natën, fal namaz natën e më shpreh Zoti, lehtëson Zoti të gjitha. Selam, hoqë, ka për qëllim hoqë, të lutem këthejmë përgjigje se kur s'po ma këthejmë, unë i falë 5 kohë namaz, po vjerën, s'u po e droj me mi kry, po më rrinë, kretë punët i bëj vetë dhe apet zboa të rehatë. Hajë, në shala, qesh. Kur vjera të rrinë bi kry, ti qesh. Thu, je shumë e mirë. Vjera për 6 muaj kancer, hik në ahiret. Ti mos u kap me vjerën, mos u kap, thuj, sa e mirë je, Allahu ta shpërblet. Ketë drejt, ketë drejt, apo e boti më mirë? Zemra ime, thuj, shpirti im vjerës. Apo e boti më mirë? Unë zdi me e bo mirë, boj e ti më mirë. Edhe qesh, vetëm qesh, vetëm qesh, për 6 muaj, gjenoze vjera, hik në ahiret. Vjera të do të kapesh, e të fillon lufta pastaj. Kush i ha taksiratet, i ha dhëndri, e dhe më tonë burri, dhe më tonë që është burri jo, quni vjerës. Deri kur është koha e namazit jatsis, a vazhdon deri në imsak, jatsia ka tre kohë, koha e preferuar deri në gjysmë të natës, koha e si më thonë, e lejuar deri në një të tretën e partën, si deri në dy të tretën e partë natës, dhe koha e nevojës dhe domosdoshmërisë deri në fund natës, deri në imsak. Selam thot nga Librazhdi, inshallah në Librazhd do të jemi ditën e Bajramit, atje do ta falim. Do ta falim Bajramin, insha Allahu ta'ala, dhe do të kemi ligjërat në orën 6:30 të mëngjesit. Selam nga Gjenova, aleikum selam, rahmatullahi wabarakatuh. Në disa xhamia të rrethinave shqiptare, puthin kimen e Muhamedit aleyhi selam, puthin qimen, në më thonë fijen e flokut. Po ku e kanë gjetë? Nëse është me të vërtet fija e flokut të pejgamberit a.s., nëse është me të vërtet pra me zinxhirin e transmetimit sakt, atëherë lejohet me puth, nuk ka asnjë problemi. Ama një qime që se dim nga ka ardhë, ku ka ardhë, edhe e futur në shishe, edhe njerëzit puthin shishen, nuk puthin qimen e profetit, pra fijen e flokut të ti, po puthin shishen që është prodhim kinez. Kështu që nëse është me transmetim autentik e para dhe e dyta
me të vërtet preket gjëja, jo xhami, po gjëja preket. Ok, kësa ju përgjigjëm. Po për eklipsin diellor thot, që ndodhi dje, çfarë flitet në rrjetet sociale? Po unë nuk jam Google që të di se çfarë flitet në për rrjetet sociale. Është mirësi e madhe me të punu mirë sistemi qendror. Dhe shatë bys duhet pres 100 nesër në pas dite. Po jam ma gjëri, ma ka nëjë problem? A nuk pëngon? Jo. Dhe 100, po mund pres është 10 qingja, a 10 vica. Ska së dhe problemi, pse jem ma gjëri? Çfarë lutje të bëj që të shonë në ndër pejgamberin e lejë salatu selam? Përgjigjin të të këtemi një histori, po bojëdhëm si ata që flasin me historira. I shkojnë një hoxhe dhe i thonë që duhet të shofin në ndër pejgamberin e lejë salatu selam. Tha kjo, unë e kam formulën, tha. Tha kjo hoxha, unë e kam formulën. I thonë të ke formulën? Po, tha hoxha. A më në hoshta na jep atë formulën që të shofim pejgamberin dhe se jam në ndër. Ta do të vini filan ditë në darkë kë shpia ime, edhe duhet të fleni kë shpia ime që të shifni pejgamberin dhe se jam në ndër. Dhe akor thonë këto vetëm ta shohim. Hoxha të në të i merë për darkë, gjdoj gjë e kishtë e bo me kryp. Gjela me kryp, uj me kryp, ushqime, gjithë shka me kryp, gjithë shka me kryp. Dhe këta të shkretin të zbonin fjalë fare dhe e hajshin, se mendojshin se s'ka gjë çdo që të jetë vetëm të shohin pejgamberin alayhi salatu wassalam. Edhe erdhi koha e gjumit, pa hoxha tha, mos fleni gjumë pa falvitrim. Edhe than këta u bota mëm. Tani me që tha hoxha falmi dhe vitrin do të thot një të mbyll syt, fillo filmi, shohin pejgamberin alayhi salam. Amin. Çohen të shkretnit në mëngjes. Ma tha, o, është se pan pejgamberin e sa më nëndër. Po shfar pat, tha? Tha pan vetëm uj. Lumej, detra, uj të kulluar, uj në frigorifer, uj të shishëm, uj, vetëm uj shishëm. E tha i hoxha, tha, kësho pra është meseleja, tha. Po ta keni në zemër e shifni. Kështë duhet me pas në zemër, duhet me ndjek rrugën e ti e ta sjell Zoti në ëndër. Amo, do me pa pejgamberin alayhissalam, ndërkohë që je larg sunetit të tij. Është si puna ti tha, cila tha është ëndra jote e jetës. Tha ëndra ime e jetës të vdes me ballin sejdë. Tha falësh? Jo, s'falem. Çfarë është kjo punë? A dhe shofim pyetjen e radhës në ambientin e punës kam njerëz të stafit. Në ambjen e punë kam njerëz të stafit që mësulmojnë pa drejt, janë intrigantë dhe jo besimtarë që kanë qëllim të bëjnë keq e të mprishin punën. A ka ndonjë dua të veçantë që të mbron e të largon e të mos bëjnë keq? Po, ka dua, kreu të ekilibri mbroja muslimanit, mund të zbresë është si aplikacion celular dhe aty ke dua kur friksohë është se dikush mund të bëjnë keq. A është mëkat me kon e trash, se jam e trash dhe po mësojnë se dhe po më thojnë se Zoti nuk i don njerëzit e trash. E rëndësishme mos të jesh e trash nga truni, po nga trupi mos e vrit mendjen. Nga truni mos më qenë e trash, po nga trupi je në rregull, bo vrap e vjen të rezi. Mos sa shumë, e në rregullohesh. Oh, Zot na falja, Rabbe.
Aleikum selam, rahmetullah, Radusha thot ju dhën fort. Më duk si kur tha Arusha, po që e ka Radusha. Faleminderit, Radush. Radush do t'jetë emër fshati, besoj, ja? Se thot Radusha ju dhën fort. A më se po ma merë për keq gruja, thot, kur që e ka kërë Radusha që t'dash ka fort. Do t'jetë në fshat, emër fshati, a më. A më se na futët në bela. Ambientin e punës, okej, okay, e tham këtë. Ok, shkojmë nga fundi. Selam, aleikum selam, rahmatullah. Amin edhe juve, zotu në roft, faleminderit për fjalët e mira. Si jemi me kohën? 50. Ok, kemi dhe 5 minuta kohë besoj. A prishet agjërimi nëse në dhomë dikush tjetër pinë duhanë? Nëse ne nuk rrim aty me qëllim për të thithur tymin e duhanit, nëse ne rrim aty me qëllim për të thithur tymin e duhanit, na prishet. Amo në qëse ne rrim aty se s'kemi qarë bëjmë, nuk na prishet. Sa dit kemi ko për të gjurua muaj në Shëvalit? Një muaj pra. Sa dit ko kemi thot për të gjurua muaj në Shëvalit? Muaj në Shëvalit, një muaj. 6 dit nga muaj që vjen mas Bajramit. Dit në Bajramit nuk lejohet, mund të fillosh nga dita e dytë direkt. Aleikum selam, rahmatullah. Nga Danimarka, aleikum selam. A është e vërtet që s'lejohet celebrimet dhe fejesat martesat mes dy bajrameve? Larg budalejve, se ju bëjnë si vetja, pastaj ju mundin me eksperiencën që kanë në çmendurin e tyre shekullore. Si ka mundësi thotë që unë ty o hosh të shof në ëndër shpesh. Po normalisht, unë TikTok, unë Instagram, unë Facebook, edhe në gjumë basta e që më po. Sham dërila. Përse njerëzit e prekin gurin e zi në qabe, është një formë për të adhuruar Zotin. Si që rrim pa ngrën papir, si që rotullohem rreth qabes, si që marim abdes, si që bëjmë bie me balin në tokë, prekim dhe gurin e zi. Pse nuk pyetë ti për shembull, pse ju muslimanët kur faleni, pse ju muslimanët kur faleni prekni tokën me ball? Pse nuk thoni kështu? Ne kur falemi prekim tokën me ball. Pse nuk ju bën përshtypje? Po ju bën përshtypje vetëm guri i zi. Adhurim, adhurim për Zotin. Adhurojmë Zotin duke prek gurin e zi, se kështu ka thënë Zoti. Ska lidhje. Familja e kanë pagu fitrat, po unë kam dëshirë edhe vetë me i pagu. Allahu ta shtoft zelin. Allahu ta shtoft zelin. Zekati i pasurisë kur jepet? Nëse ke plotësuar kuotën dhe plotësimi kuotës ka mbush vitin, jepet zekati i pasurisë. Selam nga Gjermania, nga Kosova. Amin. A na sugjeron dhe neve të Kosovës që t'i falim bajramet në përsheshe? Pa tjetër që duhet, pa tjetër, sepse s'ka xhami që i zënë muslimant. Atëherë është prej sunetit që të dilni në përsheshe
të falni bajramet, si që bënd të profeti a.s. që e falte në shesh namazgja. Ne në Shqipëri u bëafërsisht 15 vite që aplikojmë, po edhe ju të Kosovës duhet merë një shembulin e Shqipënisë. Në shumë gjëra, dhe për këtyre gjërave duhet merë një shembul faldjen e bajrameve në përsheshe. A bëhen të zbjet me këto të zbjet elektronike? Bëhen, a mën vetëm botë të zbjet se s'ka gale, me elektronike, me mekanike, me dorë, me ruaza, e rëndësishmë është me përmenë Allah. Isa a.s. dhe Musa a.s. a bëjnë pjesë në 1/3 në umetit? Këtë pyetje nuk ka albanolog që ta përkthej në gjurë shqipe. Pejgamberi sa ka thënë pastroni dhëmbët mirë para namazit, tani un çdo herë që haj buk nuk e shpërlaj gojen, por marr abdest të plot. Është mirë kjo? Shumë mirë është. Allahu ta lehtësoft. Mirë, rregull. A mundet të ketë namaz natën nesër proma? Mund të ketë në shtëpi, po në xhami jo. Në shtëpi bësh ardush. A është e vërtetë se në fenë islame nuk e lejohet një motre muslimane besimtare të martohet me një kafir apo jo besimtar? Po e vërtetë është nuk lejohet, absolutisht nuk lejohet. Mirë, o vëllezër, atëherë duhet të pyetja është më sipër. Hajde ta shohim. O, është 2/3 jam për ummetet e profetit. Është pa qartë pyetja. Pejgamberi sa më ka thënë, ne si ummet do të jemi 2/3 e xhenetit. 1/3 e mbetur janë profetët me popujt e tyre më përpara. Nuk e di pse kemi këtë manin për t'i kompleksuar gjërat. Selam nga Gjirokastra, aleikum selam, rahmetullah, Allah i rujt, Zotu i nderoft. Mirë vëllezër dhe motrat nderuara, Zotu ju shpërblet me xhenet, Zotu na i fal gjunat, Allahu na pranoft çdo vepër të mirë që kemi bërë, na pranoft agjërimin e dalshim me këtë Ramazan faqe bardh. Dhe qoftë ky Ramazan një arsye më shumë për të karikuar për mirë dhe për të furnizuar për gjithë vitin, po edhe për udhëtimin e amshueshëm drejt botës tjetër. Ju du shumë, pasha Zotin, por ja kështu e kanë këto punë, vjen një moment që do të shkëputet, edhe inshallah taala mund të kemi edhe takimet e tjera live në vazhdim. Unë jam shumë i kënaqur që kam biseduar dhe bashkëbiseduar me ju në këto ditë. Shpresoj që ju të keni mbetur të kënaqur. Edhe një herë them, na bëni Allah se ndoshta edhe ju kemi çokitur pak, po qëllimin e kemi pas të mirë. Ju du shumë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.